Para se të përdorëshin barat, njerëzit thjesht bënin shkëmbime, prandaj kërkuan një emërues i përbashkët, diçka e dëshirueshme që të gjithë e pranojnë për të vepruar si një mjet shkëmbime. Kjo është ajo që paraja është në thelb, një mjet këmbimi i pranuar gjerësisht në ditët e sotme, çdo vend thjesht ka monedhën e tij. Në ekonomitë moderne, puna e dhënë paguhet me para. Blerja e mirave materiale si kushtimet e tyre bëhen në vlerë të parasë. Së fundi gjatë çdo shkëmbimi, fitimi dhe humbja llogaritet me para. Ajo në ditët e sotme nuk është më prej ari ose prej mineralesh të tjera me vlerë. Nuk është më as gjerdan prej guaskash, as ditë duani apo një tuf baktish. Paraja sot merr forma të ndryshme fizike. Këto forma përfshin monedhat, kartë monedhat dhe llogaritë rrjedhëse pranë bankave tregtare. Por çfarë i bën këto forma paraje të besueshme? Ne pranojmë paratë sepse jemi të bindur që mund t'i përdorim ato për të shkëmbyer me mandra dhe shërbime. Kjo bindje ushqehet prej faktit që paraja është e njohur nga ligji dhe ne kemi besim të mjaftueshëm për ta pranuar atë si mjet pagese. Megjithatë, zhvillimet e teknologjisë moderne i kanë dhënë përmasa të reja këtij koncepti. A keni dëgjuar për paranë e padukshme? Paraja elektronike mundësohet nëpërmjet kriptografisë dhe nënshkrimeve, firma digjitale. Bankat dhe klientët kanë kodë deshifrimi. Këto kodë deshifrimi janë gjithmonë çift. Një kod publik i njohur vetëm nga klientët dhe një kod tjetër privat, i cili dihet dhe përdoret vetëm nga punonjësit e bankës që janë caktuar me këtë detyrë. Të gjithë informacionin që kodi privat kodifikon, kodi publik mund ta deshifrojë dhe anasjellës. Paraja elektronike mund të përdoret vetëm në mënyrë elektronike. Ajo mund të ruhet në një kartë, një hard disk ose në mjete të tjera. Paraja elektronike gjen fillimet në gjysmën e dytë të viteve 80 në Japoni. Shumë kush mund të mendojë që paraja elektronike ka lindur si nevojë e bankave tregtare. Arsyet kryesore të hedhjes në treg të këtij produkti ishin zëvendësimi i parasysh dhe përmirësimi i shërbimit ndaj klientëve, duke fituar kështu besimin e tyre.